interesting. I should maybe grab shit. We're just going to supermarket to crazy. Vidni supermarket në Gram, shush t'i hajri, që kanë qdo gjoj, që kanë gjitha lojt e qokoladeve. Ok? Dhe shumë produkte të tjera. Me biskot? Biskot në një Kinder, u Malta. Malta, po Malta. Du kafe mio, po, nës kafe? Nës kafe. Ok. San Benedetto. Yeah, I love it. Sona, që ke mirë si koshti? Jam bërë kosh, kosh qokoladash. Duket si kur jemi në Kosovë me këto më gjithësore. Dyve skuqra dhe mua, po gjatë, po mundëm si edhe i kosh. Po! Do ndizit makina po jo? Do të shojmë, që se së ndizit do shtyrë shtetë. Shri! Ua, unes, ua qa fati unes. Shpotova nga shtyrja. Dhe kam ja dy që shtu të makinë. Shkojnë të pimë kafe, sepse akum kanë gjuar në mamë. Po më tregoj për fshatin, më tregoj për situatën, për të përveden. Tani jemi në fshatin Zavalir. Tu kemi dy shtishe që do t'jekim për të shpuar të kamerat. Ne do jemi me Ilirin, nërsa grupet e tjera e ndarë. Edhe kësa radhe shpesojmë vërtet, sepse që ka një zonë shumë e bukur. Sot nga përtu ashtu ditë gjatë, kemi përgjecur shumë, kemi përgjecur 3 orë gjitja. Sa po filluam shtekull tani, por lecim dhe pak me makinë, pasen dhe ta marim në këmë. Që jemi? E lodhur? Sëm punët? Dhe ku mund të dalëm? Se ne du më bëjmë një gjitje për shef, si alpinista po... Po... Se shof që kanë fut fadromen, apo s'ka regullu këte i kusht? A, okej. Okay. Disi si po, po e leja t'y pasaj në i vend. Ja, kam frik i këtu i në gjidje, më fa këtë drejt, atë është keq, se është e ultja. Shkojmë pa grumë në tani, nuk e dija do e marri makina. Për pak sa nuk ngelim grupi, ja? Diku ati lartë të shkojmë. Cover me with sunshine. Welcome again in a new trail. Yep. Kjo zonë lirë akoma më e thellë, a? Po thuj se, si dhe kjo, si që po shikon. Gjogja terren i vështirë. Edhe rruga është shumë e prishur, do të kishë forestrat shumë të mirë, ama mali për para është fantastik, super i bukur. Borën e rrët që sa po ka rrën. Se ka rrën pambukur, që pa e që? Ju dashur pambuk, nga ke rrën ti? Se s'po t'kuptojmë se ka disa ditë që bje pa mbuk pa fund. Një kim në rrugën zigzake që mos lakëm i mborë. Po? Ose hymë këshurë të pa... Dhe më mirë një kim rrugën. Rrugës ose këtu do në lagë i borën e komplet. E bashkojmë i prapë shtek. Ja dhe drut gati. I kam prerë fshatarë për t'i quen shpi që t'grohen. Sepse këtu është shumë ftohtë.
Kjo është shtegu që ne tani sa po filluam. Tani fillon pak vështësia, se shtegu është shumë gjaj ngusht. Dhe këto shkurët, dhe këto pemët. Jam shumë lumtur. Jemi shumë me kohën. Tani është djegur fitili dhe pak do plasë bomba, e kupton? Që është një shteg bombë, e kupton? Tani të shpërthej. A nuk është krye vepër? Është. Super maj. Edhe çfarë na pret për para? Çfarë kemi për drekë sot? Kemi... Qifqi. Qifqi. Oh, dëftë mirë. Super, o? E freshtët? Më lumë shënduart. Bravo. Më lumë shënduart mua, pra. Ty. Ilir, ku je? Ku je, Ilir? Sona, qen? Kjo natyra këtu po ma zbukuron jetën çdo ditë. Gjiganda e pisha. Edhe 20 minuta jemi tek vendi ku kemi vendosur kamerë. Kemi arë të këvëndi ku ishte vendosur kamerë. Dhe një po shkuet drita ty. Shkuet se, unë isha mbrapa, ndërko, Ilir ka shkua pak më pare, ka hapur kamerën dhe duke parë foto. Ha, grupi! Kemi diçka! Që t'na gëzoj! Edhe t'na shplodhi!
nuk kemi shumë, jo. Pak më para si ari, tregojnë që nëse kamera i punon sensori që t'kapi fotografi në momentin që i del një kafsh për pare. Qa na gjithi prap në ufik makina? Mësuj. Këtës? Mësuj, atës e jemi njëtro. Unë e, ja! Problem me këto makinat, edhe me këto rrugë ngushta. Ju poftë mirë. Hajde ushqim, hajde. Do ta hajmë gjithë ne këtu? Po tani ne kemi më dobët të hamë çik. Po më lirin. Më dobët, po unë jam më i dobët pra. Mbaruani mund. Shumë e bukur Lulja. Çao. Ja, kush ka ngërmish? Cover me with sunshine.